Falënderimi dhe lavdërimet i takojnë Allahu xhelle xhelalu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatët mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër besimtar të pranishëm, me që sot është hyjtja e parë, ligjërata e parë në këtë muaj të Begat, shfrytëzoj rastin të uroj të gjithëve ardhin e këtij muaji të Begat, duke u lutur për vetvete, për ju dhe për gjithë besimtarët që Allahu xhelle xhelalu këtë muaj të Begat ta e bën muaj të faljes, të mëshirës, të pranimit, të tejkalimit të mëkateve tona. Të ndershëm vëllezër, ashtu siç dhe e dim që muaji Ramazanit është një shkollë e madhe e edukimit dhe vlerave të dimensioneve të ndryshme, e që ka për synim, ka objektiv që ta nxjerr besimtarin nga kjo shkollë më mirë se sa që ka hinë te. Pra edhe nëse qoftë se ky Ramazan është i shumë fisht, i 70, i 80 i agjerusit, për Allahu xhelle xhelalu dëshiron që në këtë Ramazan të del më mirë se në të tjerët, dhe kjo është rregull për çdo normë fetare. Andaj të ndershëm vëllezër, gjithsesi që vlerat e kësaj shkolle të muajit të Begat të Ramazanit dhe të agjerimit janë shumë dimensionale. Në radhë parë është në pyetje rregullimi shpirtëror, raporti me Allahun xhelle xhelalu, po ashtu edhe janë vlerat edhe të dimensioneve të tjera, edhe fizike edhe shëndetësore. Shumë ja shohim i hajrin edhe fizikisht edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin mental, edhe në aspektin shoqëror dhe të dimensioneve të tjera. Mirë po mundohemi që kësaj radhe të flasim për vlerat e agjerimit në rrafshin shpirtëror, ose thënë më mirë në raport me krijuesin, me Allahun xhelle xhelalu. Sepse po u rregullua raporti shpirtëror via vertikale, të gjitha raportet të tjera do të rregullohen. Jo vetëm kaq, por rregullimi i raportit shpirtëror ose rregullimi i raporteve krijes-krijues determinon sjelljen e shumë stolive që ne jemi më se të nevojshëm për këto stoli. Dhe këtyre stolive që na i sjell rregullimi i raporteve me Allahun xhelle xhelalu, rregullimi i raportit shpirtëror i paraprin stolia e vlerave universale që është devotshmëria, që është takuallahu, që është frikë respekti ndaj Allahut xhelle xhelalu. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, paraprakisht pra kur flasim për devotshmërinë, kemi të bëjmë me kujdesin në veprimin gjatë jetës tonë. Me pak fjalë, të jemi të vëmendshëm në raport me Zotin, me kryerjen e obligimeve ndaj Zotit, në raport me largimin nga ndalesat, ose të jemi të vëmendshëm ku po i vendosim këmbët tona, që kjo është devotshmëri. Para se të bëjmë diçka, me kqyr një herë çka po bëjmë e pastaj me vepru, që kjo është devotshmëri. E nëse e kemi këtë stoli, ndëgjo se çfarë na premton Allahu xhelle xhelalu. Ai që e ka stolinë e devotshmërisë me vete, Allahu xhelle xhelalu ka garantuar se do t'ja tejkalon krizat e jetës. Do ta e furnizon ka se llogarit fale. Thot Allahu xhelle xhelalu në kapitullin e divorcit, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ai që e ka devotshmërinë me vete, frikë respektin, ja hap Allahu korridoret e tejkalimit të krizave, "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib", dhe e furnizon ka se bon men hiç, ka se llogarit fare. Ai i cili e ka stolinë e devotshmërisë, ai është i cili është pajisur me mjetin më të duhur, me përgatitjen më të mirë, sepse kështu Allahu po na njofton librin e tij. "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa", dhe furnizohuni, investoni për furnizime që ju duhen. Investimi më i mirë që e bëni ju, po thot Allah, është devotshmëria, e cila ju duhet në çdo rrugtim t'juin gjatë të jetës. Madje jo vetëm kaq, por këtë stoli, devotshmërinë, Allahu xhelle xhelalu e ka thujt teshën më të mirën që duhet me veshna. Petkun më të mirin që duhet me veshna është devotshmëria. Thot Allahu xhelle xhelalu, "Wa libasu taqwa dhalika khair", dhe petku i devotshmërisë është tesha më e mirë që ju e keni pagu dhe që e keni me vete. Të ndershëm vëllezër, këtu në disa si hariqe, por ndëgjoj përfundimisht ata që e kanë këtë stoli, çka i pret në ditën e gjykimit. Ata që e kanë takuallahun, devotshmërinë me vete, e që më së shumti e ka për synim, objektiv, kriter,
Agjerimi e ka devotshmërinë. La'allekum tattaqun, Allahu xhalla xhelalu thot, ju kemi obligu të agjeroni me qëllim që të bani të devotshëm. Do të priten këta në ditën e gjykimit si delegacioni më i mirë. Kështu Allahu xhalla xhelalu në surën Maryam na përgëzon: Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda. Thot Allahu xhalla xhelalu, në ditën e gjykimit do t'i tubojmë njerëzit para Allahut, e ata që kanë qenë të devotshëm në mënyrë ekskluzive do të priten pra si musafir të veçantë, si rezultat i pajisjes me këtë stoli. Po jo vetëm kaq të ndershëm vëllezër, rregullimi i raporteve me Zotin e Madhërisht na sjell edhe stolin e llogaritjes së vetvetes. Pra, në momentin që duam të rregullojmë raportet me Zotin e Madhërisht, duhet të ulmi me vetveten. Ta e korrigjojmë vetveten, ti korrigjojmë tmetat tona. Nuk ka asnjë muaj më të përshtatshëm të ndershëm vëllezër gjatë vitit që është më i përshtatshëm, më i mirë, më i duhur se muaji i Ramazanit për ta llogaritë vetveten. Po duhet të ulmi me vetveten, sepse egoja është ndryrë. Egoja gdhandet, nuk kemi ushqim dhe pije, pra nuk ja bojmë qefin shumë egos, prandaj është mënyra më e mira, më e duhura në muajin e Ramazanit që ta edukojmë vetveten. Jo vetëm kaq, por edhe ta ndjejmë përcjelljen e Allahut xhela xhelalu, muraqaben, që është shumë e rëndësishme të ndershëm vëllezër. Përcjellja, ndjesia e përcjelljes së Allahut është fillimisht është ibadet në veti, është adhurim në veti. E kjo në mënyrë të veçantë në muajin e Ramazanit e hetojmë më mirë përcjelljen e Allahut xhela xhelalu, sepse askush nuk të përcjell dhe nuk e din nga njerëzit a je duke agjeruar apo jo, posa Allahut i Madhërisht. Dhe vazhdimisht i kemi ushqimet edhe pijet para veti, por nuk i prekim, pra nuk i përdorim si rezultat i kujt, jo i njeriut, sepse shpesh jemi në vetmi, por e kemi parasysh përcjelljen dhe vëzhgimin e Allahut xhela xhelalu. Prandaj këtë stoli na i sjell dhe na i motivon edhe muaji i begat i Ramazanit dhe agjerimi. Por jo vetëm kaq të ndershëm vëllezër, në muajin e Ramazanit, muaji i Ramazanit na i sjell edhe stoli të tjera, të cilat janë shumë të rëndësishme për neve. Është edhe stolia e menaxhimit të problemeve të jetës ose sfidave të jetës. Pra në muajin e Ramazanit të ndershëm vëllezër, siç dhe shohim që për ta xheruar kërkohet sakrificë dhe mund. Zatën edhe çdo punë e madhe, çdo investim i madh, biznesin që e ke ti, pasurinë që ke grumbullu, a ke grumbullu të në kohën të fjetë? Jo. Ke investu, je lodhë. Atëherë, kjo lodhje që është në muajin e Ramazanit, neve na determinon se ne po e menaxhojmë krizën e jetës. Atëherë, për muajin e Ramazanit, në tërësi si shkollë, na mëson si ti menaxhojmë problemet e jetës. Që i bie se në asnjë formë nuk do të duhemi u dorëzu para sfidave të jetës, sepse zatën ne jemi në këtë botë edhe në botën e sprovave, në xhenet nuk ka sprova, por muaji i Ramazanit radhazi një trajnim për çdo ditë. Pra një muaj të plot neve na para përgatit për 11 muaj të tjerë si ti menaxhojmë problemet e jetës. Dhe të fundit që po e ceki për shkak kohës së ngushtë, nga stolit që përfitojmë në rregullimin e raporteve në rrafshin me Zotin e Madhërisht, është se na mundson pra muaji i begat të Ramazanit stolien e falënderimit, që i bie se që të jemi mirënjohës për begatit dhe të mirat që i kemi të shumta. Të ndershëm vëllezër, Allahu xhela xhelaluhu shpesh herë në Kur'an na sugjeron që të mundohemi të përkujtojmë të mirat, jo të numërojmë, se të mirat që ne ka dhënë Allahu begatit nuk mund t'i numërojnë. Mirë, po muaji i Ramazanit, shkolla e Ramazanit, pikërisht na përkujton përkujtimin e të mirave, sepse kur jemi duke agjeru i kujtojmë të varfërit, skamnorët, hallexhit, gjendjen tonë madje kështu me radhë. Prandaj është një moment pra meditimi për të mirat e Allahut xhela xhelalu. Dhe gjithsesi që te citatet e agjerimit, Allahu në Kur'an pikërisht na përkujton edhe këtë, duke na thënë: "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Pra madhrone Allahun që Zoti ju ka udhëzuar. Allahu na ka udhëzuar që ne sot jemi agjerueshëm, o vëllezër. Kjo nuk ka të bëjë me personalitetin ton, nuk ka të bëjë se na e kemi këtë emër ose këtë mbiemër, nuk ka të bëjë madje as me profesionin ton, por është dhunti e Allahut. E Allahu po thot: madhroje Allahun që të ka bë hisetar të agjerimit në këtë muaj, sepse shumë më shumë ka
që nuk agjerojnë, e që janë të shëndosh edhe po jetojnë këtë muj. Pastaj dhe Allahu po thot, ja u kemi bën këtë që t'jeni falendërues ndaj Zotit të Madhreshëm. Prandaj pra të ndershëm vëllezër, ti gëzohemi këtyre të mirave që Allahu xhelle xhelal na i ka dhënë. Ti gëzohemi shkollës së Ramazanit, sepse në momentin që i gëzohemi ne dhe gjithsesi edhe punojmë dhe investojmë për te. Pra të ndershëm vëllezër, agjerimi, kjo shkollë e madhe, do të ndërmjetëson për ty në ditën e gjykimit. A nuk do duhet të ndihemi krenar, do të ndërmjetëson para Allahut në ditën kur njerëzit do të kenë vështirësi dhe kriza. Kjo shkollë, agjerimi pikërisht, agjerimi të ndershëm vëllezër, ata të cilët kanë agjeru, do të thirren në ditën e gjykimit në mënyrë ekskluzive që të hinë në xhenet, jo me të tjerët, me një derë shumë të veçantë. A nuk është edhe kjo nder? Në ditën e gjykimit të ndershëm vëllezër, gjithsesi që kur njerëzit do t'i kaploj etja e madhe, po thot pejgamberi alayhis salam, ata të cilët e kanë eshtu vetveten, kanë ngel në këtë botë të etur për Allahun, Allahu do t'ja të i kaloj etjen e tyre në ditën kur do të etën njerëzit, por do të ketë nxehtësi të madhe. Dhe përfundimisht po them të ndershëm vëllezër, ti gëzohemi për agjerimit sepse na sjell lumturi edhe në këtë botë edhe në botën tjetër, siç na përgjigjson pejgamberi alayhis salam, agjeruesi ka dy gëzime. Gëzimin e parë ka kur bën iftar dhe nuk e çbon ato me asgjë. Nuk mund ta përshkruajmë gëzimin që e kemi gjatë iftarit, dhe gëzimi i dytë, ditën e takimit me Allahun xhelle xhelaluhu, pra i gëzohemi tërë kësaj pune, këtij mundi, këtij adhurimi dhe gjithsesi edhe shpërblimit. Të shumta janë pra të ndershëm vëllezër stolit e vlerave që kanë bëjnë raport me Allahun xhelle xhelalu. Lutem që Allahu xhelle xhelalu t'i pranon për neve dhe juve të gjitha veprat e mira dhe të na bën besimtar të devotshëm. E them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për vetë dhe për ju, kërkoni edhe ju falje sepse Allahu është falës i madh. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, pra jemi krejt në fillim të muajit të Ramazanit, pra javën e parë, po përfundon java e parë e Ramazanit, por megjithatë ende jemi në fillim që të ripërtrim kontratat me Allahun xhelle xhelalu. Pra është mundësi e artë të ndershëm vëllezër të bëjmë kontrata të reja me Allahun xhelle xhelalu, që të kryjmë obligimet nëse ende çarkullon mendjen tonë që ende nuk po falna, nuk pi fali 5 kohë namaz, ose po falna Ramazanit këshyri mas Ramazanit. Është mundësia e artë që tani të fuqizojmë kontratat me Allahun xhelle xhelalu, ose ati që i kanë mbet ende mëkate të mëdhaja që çarkullojnë, edhe pse agjeron, çarkullojnë pra mëkate të cilën tek ai person, është momenti që pra t'i forcojmë të ripërtrim kontratat me Allahun xhelle xhelalu, sepse Allahu xhelle xhelalu na përgëzon për ata të cilët pra i fuqizojnë kontratat me Allahun xhelle xhelalu, i ripërtrin kontratat me Allahun xhelle xhelalu. Thot Allahu xhelle xhelalu, "Fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bih." Epju myshde si hariç atyre të cilët pra kanë hinë tregti me Allahun. Çdo kush i cili adhuron Allahun është në tregti me Allahun xhelle xhelalu. Allahum na mundsoft që në këtë muaj të dalim fitimtar, të grumbullojmë vepra të mira, adhurime që Allah është i kënaqur me to, na largon Allahu nga gjëra që nuk i don Allahu xhelle xhelalu, të na falë Allahu xhelle xhelalu, na udhëzon Allahu xhelle xhelalu, të na shëron neve dhe të shëron të smuarit tan, të mëshiron Allahu xhelle xhelalu të moshuarit tan dhe të mëshiron dhe të falë të vdekurit tan, baballarët, gjështrit, stërgjështrit tan dhe të juajt. Lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të mëshiron muslimanët anën van botës ka hen.